Mirëmbrëma gjithë. Punoja me 4 shqiptar në një fabrik pucësh. Në jetë 2 gjëra janë të rëndësishme, shneti edhe puna. Me që isha martu, shnetin e kishte gruaja, kurse unë duhet benoja për punën. Në Itali punoja, më vlla. Ne ishim mësuar komunizëm në Shqipëri, gjithë bonin sikur punonin, edhe shteti bote sikur pagute. Po aty punoje aq shumë sa fillum duke bë me hije. Në hyrjet fabrikës ishte e shkruajt me femrat me bluzat gjëra të kenë kujdes nga makinerit. Femrat me bluzat ngushta të kenë kujdes nga makinistët. Në kryet e 3 muajve, fillum duke u bë me tike, si ke kohët moderne ke Chaplini, edhe sa hynim punë, si mas procesit punës, ndryshoj dhe mënyrja e sjelljes së të gjithëve. Ai që lyn tek pucet me mastiç, kur shkoshim pishim kafe, bote, ma mos i njisni fjalët shumë mërburit dhe jo, çka keni mërburit. Ishte Fejziu që kishte këtë procesin e kthimit të shollës, të lëkurës ke sholla, i bote paketat kështu. Kurse Turi, që ishte ke lidhset, thoshte, o çuna, ai zorën vjeta, po edhe makaronat, tha, kam fillu i haj me dur, tha, se sa i shofta i lidh, tha, kështu tak i fus ngoj. Unë për vete punoja ke procesi funit, merja shollën e këpucës, ka lupin, i ngjisja, këtu kisha një pres, e fusja këpucën, pap, shtypja butonin. Nuk e keni iden se sa fiksim u bo kjo gjo, sa dhe kur boja paninet në shpika që ato bukë të rumullakta, kur i prisja, ato fetat e bukës duke qenë si sholla këpucë, fat, i njësja kështu. Shkuam deri aty, sa ndryshoj dhe mënyra e shprejes, thonin gjithë, më thuj ku puno, të them se si e bo. Me jo thonë drejtë me grunë time, përpiqesha gjithmonë t'jam shtesë e mirë kohën ke astiku, më duke si shollë këpuce, hypja dhe vetë sipër si kalup, edhe i shtypja dhe edhe balin kështu, tak, me buton. Fejziu thoshte, ka fillu gruaja ime me vonë skafandër, tha se ja shtyp faqet e bëj kështu. Kurse Bekimi, një shoku jonë që punonte ndërtim, ishim i lokal ku pinin bira ndarke, na vjen ndarke dhe ishte këtu. O Bekimi thamë që këtë kanë zonë edhe të gushtit, jo më thamë futën matrapik sot, kam gjithi dhe matrapik. Ama tha me ju thonë drejtën, tha, gruaja ime u knoqta. Edhe disim tha, më tha, inshallah nese po të fusin eskavator të nresh në ajër. Përveç rrogës të fabrika këpucës, kishte edhe një të mirë sepse pronari, që ditën e parë, ditën e dytë punës, ta thotë, çdo punëtor mund të marri nga i pal këpucë e t'i veshi për reklam. Më thotë Turi shoku im, shqyqyshi se kishin këtë rregull, tha ke fabrika supostave, tha s'do kisha lënë nom. Po ne shqiptarët e morëm ndryshe, e morëm si shqiptarë këtë gjë. Fillum për ditë duke shku me këpucë të vjetra në punë, edhe dilsi me këpucë të reja. Të shifshe Fejziun, koma 20, puca 25, deri këtu. I të shema Fejzi të shtërit koma e, ja ma tha mi ka premtu vlaj, ka premtu vlaj, tha, e ka kom në modhe. Toni një shok tjetër nga që i prodhonim dhe këpuc të dimrit i prodhonim verë, i ngeri syni ke i palë kambale, po nga që ishte verë, zdite si me e vjedh, se ne nuk thoshim me e vjedh, thoshim me e morë, se kishim sedër. Zdite si me e morë, edhe e futi këtu, edhe del në orën 12 në drejt nga puna dhe se... Dhe është dukete, ja... Në orën 6, për të marrë kambaljen tjetër, e futi këtu mrapa, edhe e se këshu. Por më e bukra ishte e Fejziut, që na deli dite, i kishte dali gjok këtu për para. I tha, mo Fejzi, kush ka eksitu më Fejzi? As njona, tha, më ka porosit gruaja për i palë këpuza o taka këpucës kjo. Edhe keni parasysh këpucë e grave që i kishte fut taka dhe e se këshu. Tjetërën se mora do, tha, se mrapa, tha... Mrapa, tha, do duke si bishta, se po ta kthesha e krau tjetë, se kthesha do, tha. Quna, tha, a e keni ngjuat e shprejnë, tha, me dal me këpucë të kuqe, se gruaja ime do dhe të kuqe. Jo, i tham, se kena ngju. Një ke pu dalu një pari, tha. Na dhe mirë, falinderit, më papshim.